Këtë të dirë, besimtarët ortodoksë Durrësit janë mbledhur pranë kishës së apostullit Pavlit dhe Shenasit për të kremtuar të dierin e dytë të Mateot, ditë në të cilin ata kujtojnë thirrjen dhe ftesën që u bëri Krishti dishepujve të tij, Petrus, Andreas, Johani dhe Jakovit. Një pjesë e Ungjillit që besimtarët lexuan sot kudo në kishët ortodokse, dëgjohet Zoti teksa u thot nxënësit të tij: "Ejeni pas meje dhe do t'ju bëj peshkatar njerëzish." Por kjo ftesë dhe kjo thirrje u predikua në mesh, nuk kufizohet brenda kornizave kohore të 2000 viteve më parë. Këto fjalë janë shumë aktuale edhe sot. Zoti Krisht i fton njerëzit në shpëtim, i fton besimtarët e tij ta njekin atë. Ungjilli i Sodom i fton të gjithë njerëzit, jo vetëm të besojnë Perëndis, por edhe ta ndjekin atë. Ka një ndryshim të madh midis të besuarit dhe të ndjekurit. Kur besimtarët pranojnë të ndjekin Zotin dhe fjalën e tij, do të thotë se pranojnë vullnetin e tij në jetën e tyre dhe të ndryshojnë mënyrën e të jetuarit. Besimtarët e krishterë ortodoks besojnë se që të ndjekësh Krishtin dhe shembullin e tij, do të thotë se duhet të duan siç dëshiron ai, pa interes, dhe duhet të falin siç fali ai, pa kushte, të shërbejnë siç shërbejo ai, me vetë sakrifikim, duhet të ngushëllojnë të tjerët ashtu siç bëri dhaj. Dashuria për Perëndin kalon nga njeriu në afërm. Kjo dashuri kërkon të kapërcejmë smirën, inatin, zemërimin, individualizmin, paragjykimin, egoizmin dhe të duam të afërmit tan pa paragjykim. Mesazhi kryesor i ditës së sotme i fton besimtarët e krishterë ortodoks që të ndjekin shembullin e Zotit, i cili transformon jetën dhe i mbush ato me hirin e tij hyjnor.